ekuacione, formula, pjesëtim shumëzim. Jo, jo, nuk të nevojitet asgjë e ndërlikuar. Matematike thjesht me klub kartelen të Ramstore. Një poen vlen një denar. Blini me klub kartelen tuaj Ramstore, edhe do të blini me ulje, edhe do të grumbulloni poena, të cilat mund t'i shfrytëzoni për blerjen tuaj të radhës. Ramstore, fito më shumë, jeto më mirë.